Seanca e sot me parlamentare, ndryshe nga tensioni një jave më parë, është pasuruar me batuta e humor. Seriositeti imponuar nga rendi ditës nuk pengoj kryeministrin Edi Rama dhe parardhësin e tij Sali Berisha të zgjerojnë temat e të kalojnë te Grakia, Turqia, Palestina e kokaina. 21 janari do të hy, 21 dhjetori do të hy në analet e historisë së Shqipërisë si dita e zezë. Sot keni kërkuar debat për Jeruzalemin. Nesër mund kërkoni debat për kanalin e Panamas. Pas nesër mund kërkoni debat për rritjen e temperaturës në polin e veriut. Unë jam Sali Berisha, e gabim ti. Shkoti po ju synet atje. Edhe sot, Edi Rama po përpiqet ta shndrojë këtë sallë në një cirk ku qeshet dhe përqeshet me veten e tij, me batuta që e kanë humbur prej kohësh aftësinë për të zbavitur edhe banorët e kopshtit zoologjik. E mbaje mend, në fund, këta do të rrahin ty, këta, se do ju ngordhi gomari e do i bien samarit. Dëgjova njëri nga ju që doli në një kazan edhe tha, nuk dum ne, tha, investime turke. Ai, kur gdhijet, ha pilaf dhe piraki në sabah. E fillon drekën me plonc dhe në aksham i fut grosh. Dhe pastaj tap, fshin buzët me peshqir dhe thot, ne jemi Europion, se dum ne Turqin. Përpo që të ofendosh dashehun këtu, në një kohë pse a ju edhe këthen në një gotë, po njimi herë më mirë gota se vizat e kokainës, njimi herë më mirë gota.